Po kur thua opozita e fragmentuar, ke parasysh që të dyja kampet politike do të dalin në zgjedhje, do nxjerrin kandidat, do nxjerrin njëkohësisht lista për qytetarë. Flasim gjithmonë për Tiranën. Edhe nëse nxjerrin, edhe nëse nuk nxjerrin. Opozita është më fragmentuar se kur. Gjithmonë majorancat janë përpjekur t'i fragmentojnë, t'i zvoglojnë opozitat në Shqipëri. E ka bërë Berisha në qeverisjen e parë, e ka bërë Nano, e ka bërë Meta kur ishte, e ka bërë Berisha prap, e bën Rama prap, po opozit që të fragmentohet me dëshirë, me vullnet, me miopi totale politike, me papërgjegjësi totale politike, siç është opozita e sotme, nuk ka ndodhur në herë. Është opozita më fragmentuar nga viti 92 që unë mbaj mend. Është ndarë fije fije, dhe nuk është vetëm PD-ja. Kemi dhe ato takticizmat për të krijuar një listë me këto partitë tradicionale, balli legaliteti, ku duhet strehohen këshilltarët e foltores. Kemi zotin Shej me zotin Patozi që dalin me një projekt tjetër. Kemi Nismën Thuria, kemi neomarksistët e, nuk e di si quhet partia bashk, Lëvizja Bashk. Lëvizja Bashk. Pra kemi, po i heq ata për një moment, por i ka jo opozita tradicionale kundër të majtës, është e gjitha e fragmentuar. LSI-ja është me listë në vete. Nuk ka ndodhur që të jetë në kaq 6-7 grupe të vogla dhe në këtë mënyrë ja kemi lehtësuar kundërshtarit, dhe kundërshtari ka garë me votat e veta, me ato që janë atje 50.13%, ato t'i marri apo zot i marri, dhe sedra politike e tyre është orientuar drejt saj, ndërsa ne, për të parë kush është i dyti, si ato ekipet që luajnë në kategoritë dytë, shpresojnë dalin më të mirë të kategorisë dytë, që nesër të jenë ata që luajnë kategorinë e parë. Opozitë që pranon që është kategoritë dytë, është vetëm kjo që ka ndodhur tani, dhe përgjegjësia në mënyrë totale është e leadershipit, e Berishës, Bashkës, Ali Bejit, po deshe, se është e pa falshme kjo që dëgjojmë sot. Çfarë bëjnë këta? Kanë një vit e ca Ali Bejit që është kryetar, një vit fiks pardje, që është kryetar formal apo praktik i kësaj partie. Sot e lënë marrin vendim do vinë. Po tani më zyrtar. Po s'ka gjë edhe pa gjë zyrtar. Po pse më tazëm se e morën vulën? Do iknin nga politika këta, do shonin në shtëpi,